Vin qikat, Vlera edhe Donjeta. Hajde qika. Hajde qika, mirë më nxese. Mirë më nxese. Sërta, mirë më nxese, këshumë kujtot të në shkollë fillore. Mirë dita. Dhe të kemi zgjata, ashtu. Mirë më nxese për gjithë qikuesit e Kanal 10. O, mirë më nxese, pache e Vlera. Qështë e qika, këni për shumë? Po, këgja mirë edhe sot me jemi që pak të në ona, nuk e din tjesht papritis. Isha ashtu ngi shqiptarët ke gjëm, kështu gjë. Shumë e vërtet, e mërku ndoshta që jemi mësu pak. Po, pak dy ditë e para u kryen, kështu që edhe moti sot ish. Super mot. Një, edhe për gjatë dritëve të ardhme do të jetë super mot. Apo? Po, me qëta gripa halo, dhe me thonë njëna. Mirë pa dhe pak Ramazana dhe gjithë pak to. Po, bashkë. Qika qa këtreja? Qa këtreja? Qka ka në shofbez, me bu rubrikën e me një ndru emrin. Më regjia, kalojmë kur të që është gati me fëtën e parë. Okej, qka nuk ndodhi prom. Është pak jashtë parashikimeve që e kemi mendu ne si audiencë, për shkak se ne menduam që do t'jetë Meritonia dhe Ilnisa të cilët do t'jenë në nominim, edhe Egla nuk do t'kthehet, pasi që mendum që veç është largu, edhe pse ka pas dyshimet e veta pas videos e postuar, po që tash të tre i kemi në nominim, ose në vetëm një një shpëtojnë prej t'yne, kështë që kush me ndani që ka me uri këty në shpe. Jënë të tret, po, vetëm njëri prej t'yre këthirë në shtëpe. Veç pak e kam një pyqje. E i glëndje kam pa në fotografi që ka qenë në qytet. Po, e do në tjetë që se piset. Mirë po Big Brother ka thonë që... O ti curë kishë reagu shumë bukër, o sa kom qesh me komentin e ti, qantë në kra, roza me qantë në kra e be, e të mërshme. Qysh të ajnë të izolu me një dhoma? Po, tash Big Brother ka thonë që Egla ka qenë izoluar qysh nga dalja saj, tash janë të tre të izoluar, edhe njëri prej tyre dhe të rikthehet në shtëpe, janë në një farë në minimis, për ti qysh me qujtë, se tash nuk është kush me dalë për shpiz, për kush me u kthehet. Njoni prej ty në rikthehet, onë nuk e di pëse jam të mendu që Meritoni këmë i këtë në shpe. Në përmendoj edhe Meritoni edhe Egla, se është edhe e mundësia që dy veta e një medal. Po, është të mirë, po Meritoni ka e njësë në pilarë. A dhe këtë e pas kam bua, gjithë opcione është e ljumë Big Brother. Një, edhe pëse përmendoj i dhvi sa ka medal, Meritoni dhe Egla 100% këtheja. A ma nuk është veç njoni më këtë në shpea? Njoni është medal, e dëmë do këtë më rikëthy, sa e poshtë tje. Apo e di në banorë që ata mundin më këthy? Surprizën fundja u trekë më ndukët, po se e të në kuë nuk në e pisita që kemi një surprizë, kemi një surprizë, ta një surprizë, ta në fund është kja. U mendoj që në fundi afro, në edhe dikon për nominem, si me thonë është ta... E që au bune, për shumë kjo është se edhe... Farë manipulime në të bon. Edhe Ilnisa dhe meriton një skualifikum, dhe me thonë me një zarfëzi, një që kur Egla. Gjysh këta nuk është që kam bu diqka ofenduse. Okej, Meritoni është merë me Iglën ose diçka, ama jo drinë qatë gjendje, që shka do Iglën? Interesante. Shumë drama. Dragi me ollit ka qenë epik. Sa kom qesh me ta. Edhe më nekëm pa. Ti prit me arshëm qantën kra roza dhe kështu prit me dalë. Definitivisht i ka... Sa është ashtu pëjim edhe na. I ka mungu edhe Big Brotherit tonë për vetë ollit se i ka pas da... Definitivisht. Do deklarata kështu bombastike. Kalujem fatën tjetër. E kemi Gracianon edhe Eriolën, ku gjatë një bisede, edhe pse kjo ka ndodhur dje gjatë ditës, dhe normalisht që gjërat mbrëm ka ndryshuar, mirë po, Graciano e ka treguar pëlqimin e ti për qiftin Meritoni edhe Ilnisa, duke treguar që vërtet beson se ata janë një qift i vërtet, dhe ka thënë që Meriton të shkoj shumë më shumë në finale se sa Heidi dhe Romeo, duke thënë që nuk i beson fare. Për ndryshe dhe Riola gjatë bisedës e ka sill prapë në duke dhe lidhjen e Donaldit me Beatrixën, që gjithmonë nuk po heket as për këti Big Brother i për shkak të mes. Shohë që e ka e njësë, nëse nuk a bëja, po? Po, në kolege të punës më s'ka për për një. Po, kolege të punës, po, dhe shohë që e këm pa një farë aflimitit e më të shumë të. Shumë, edhe normal që kam e më pështetë, dhe më përpësaj, s'ka më pështetë Romeon dhe Heidin, që hire në fund kur doli, ke veç pat një shpërqarje me Romeon dhe me Heidin. Po, gjithë nëse, mendoj që
Edhe mendimi shumë prini është ashtu, që ndoshta ma shumë i shojmë vërtit ata dy se... Po, e kjo loja e Eriolës është bashkë ndoshta pak e qytetshme, një femën e bukur, as nuk ka bu flirt, as një gjoj, lun lojën e vetë, është edhe një loja e guxëmshme për janë e saj, mu po m'pëlqen, është pak ma ndryshe prej femrave, moderatoreve, bukra. A të që fanë të këmiti këmë gjithësu? Është para gjikumë mjaftushëm, kjo ka ime të regu vetën e vetë. E nuk besoj që e ka po vetën në kratë një moshkullit për me arrit lojën që e bënë sëtë. Kjo është e guzënshme, ka po halven, ka po qiste, është për menë gjatë rëkë. U ku me nduket që ka dalë, u ke ku më ditë. Mirë po shumë e mirë. Ndoshta edhe nja ka dalë qasoj që ka dasht me tregu, pse i kom po edhe shumë portalet që ka qenë gjithmonë. Gjithmonë në portale për lidhje, u po me këto, u po me atë, edhe mendoj që kogja shumë i ka ndihmu edhe me tregu vitën. Se gjithmonë femrat e bukra para gjykohen. Pra ndaj tash, e ka bu një lojt kejt ndryshe që shë kemi prit në. Në fakt, kemi të bukra, mi po dikush ka vija. Ende më të theksuar edhe më të bugra. Kanë thonë që kena pritje tërë sam prej Eriolës, kam e kryu lidhje, kam e bu me këto drama që shena mësu. Kjo më zgaboj u kanë shizon të tërë? Po. Më herët? Po. Edhe kena me podrë të sfilata, me paracit vitën, komite kam qenë tila, në fakt Eriola ka dush më kretë kunder tërë. Edhe definitivisht edhe më në përqenë. Bravo, shumë mirë. Për ndryshe sa është pjesë e Big Brother, mirë po më fillem të lojës, ka dalë një video me Azetin edhe krejt kanë aludu që kanë qenë lidhje, ta më është publiku, ashtu në vetur kanë qenë dëtë. Më zërëm të atësikim edhe Albin e Kosovë ka qenë shumë e prajgjikuar, edhe këtë kanë pritë që kanë e po gjiste. E, po. Po, edhe tani më stërëm të atësikim që Eriola edhe foli për lidhje me Azetin. A po? Po, në Big Brother. E ka cik me emër? Po, ka full që jo me kam një reper, një lidhje. Kam propu t'i shka e tim, si se këm dëgju krejt. Edhe veç u kuptu qartë që përka në qëtu bu fjallë për vedje në cila ka qarku. E ju më do këtë nuk jam. Okej, kaluim fatën tjetër e gjia. Edhe kemi Heidin e cila dole një dit të lirë nga Big Brother, mirë po e cila kështë një intervist jashtë Bigot, edhe ku u pët nga moderatorja, nuk e dija ishte edhe kjo pytje pak e tepërt, po pytja ishte kështo, a kime jetu kur del nga Big Brother me prindrit e Romeos. Do me thunë, halo, pa e po qifti vetën jashtë, sa për njën, qysh po përshtatën, edhe përgjigja e Heidit ishte që jo, kjo është shumë herët, disa gjëra dojnë par jashtë edhe e dojnë kuen e saj me Romeo në që është shumë e kuptushme. Shumë e thonë shumë kjo dashuria aty. Mendoj me zoni ki shumë e vërtej dy qyshë këtë. Shumë i për njëse. Produksionin për në për në për në kështu e kam bërë Donaldit, kështu është dokt pak të tashme në rëri. Ama që kja kur delë që kemi jetu me prindrit e ti, kështu. A këtë ka dalë se halosi më të mirë. Kaluim fatën tjetër. E kemi edhe reagimin e Meriton Mjekicit, ku është bo gëgja viral, një reagim edhe moment gëgja emocional për Meritonin, përshkak që dje ka qenë dita e fëmijëve autik, edhe kanë qenë edhe në Big Brother duke performu të rritor, të cilët vuajnë nga autizmi, edhe si duket e ka prejkë gëgja shumë edhe Meritonin, duke ditë edhe historinë e ti, me djallin e tim. Definitivisht. Edhe Romeo si gjithmoni emocionum të qaj. Trusia, trute mos më nërë vetëm, hapi krahë. Edhe bashka rata mën që e ka të regu edhe rëfimin, është një pjesë gëgja emocionale. Kallojnë potën tjetër e gjia. Okej, e kemi Kimin, i cili ishte në American Idol. Halua nuk e kuptova pse e la, mirë po ka shkruar kështon. Dua që njëftoj të gjithve se nuk do të performoj në javën e Hollywood. Jam shumë mirë njës American Idol që me dha mundësin të ndoj historin time dhe të lidhe me njerës nga gjithë bota. Kam takuar disa njerës të jarë zakon shumë gjatë procesit dhe ju jam shumë mirë njësve të gjithve për dashurin dhe mbështetjen që më kini dhënë. Kjo ishte një ëndër e realizuar dhe nuk do të ishte e pamundur pa ju. Ju lutëm vazhdoni të më mbështetni pasi kë është fillime.
ka qudit pak edhe tërheqja e ti, pasi që është pritur shumë mirë nga publiko, ka qenë edhe vetë pjestarët e American Idol, juria që e kam prit shumë mirë, edhe për çdo lajmi që është tërhequr, mirë po, si do qoftë i ka pas arsyet e ti. Besoj, mirë po ka qenë foto në Instagram që e ka postu, edhe ka qenë shumë interesant, është me Katy Perry në skin, edhe ka shruar që on dhe Katy Perry duke biseduar për Rita Oran dhe Dua Lipën dhe muzikën tradicionale shqipe. A kishit pas qef me pa Katy Perry në Kosovë? Nëse po shkrua një komend. Dihet, dihet. Edhe ato në Sunny Hill. Dhe me vërështë është më pësian dhe të shpukat me. Të e bukrit, jes, jes, jes. Gjalli me pëllushme, qëfar e sori e ka pas? Definitivisht, edhe mu nuk është ose qëndeshme dhe rol me pas artistat si kur Katy Perry në Kosovë pasi që... Përsa të me ndu që kur të kesh fillu që kjo Idol Amerika, po? American Idol, e kum pas shumë largë, kimo. Që në telefonë, zdi, ka të për shtypje që... Po, në realisht, po, dhe reagimet kanë qenë ashtu, mirë po është tërheq vet nga gara, arsye që ka bo publiket pak dhe njëherë, po që një tem shumë i shkurt, po ka kriju shumë buje dhe u konë shumë i këndë shumë për publikon, edhe historia, edhe FaceTime me Katy Perry, edhe me nanën e ti, nuk e di. Mendoj që presim tash në të një këngë të re për Tina. Po, në këtë valën e famës. Po, edhe ka kërku që me vazhdu me mbështet tash, që është jashtë American Idol. Kaluim në fatën tjetër. E kemi Beska Lakun, ku tash më është i regull në thonjëza me deklarata ndoshta pak për jetën bashkërtore, ose të cilën e ka pasur, po edhe për fëmijët e ti. Këtëherë, ka qenë Besi cili ka thënë dua t'i them edhe Ajkës edhe Amenit, babi ju ka shpirt, pasuria më e madhe që ne lëm pas emrit ton, janë vetëm fëmijët. Definitivisht shumë i mirë. Edhe për duke që është një fatë me djalin? Po, edhe me vajzën, edhe është gjithmonë duke të regu dashurin për fëmijët, mirë po edhe dje bisedu me Erdonitin që një deklarat që ne kemi mendu për gjensile nuk i shkon të folë për po për jetën e ti, mirë po si do qofë për fëmijët vazhdojnë ti përmend edhe në reality show që është tani. A këtë ka postu Besi, apo? Po. Kalim vëtën tjetër. E kemi Shakirën edhe dy fëmijët e saj, ku ka qenë eftuar në një intervjist edhe ka treguar që fëmijët e Shakirës e kanë parë filmin Barbie edhe e kanë urryer. Ka thënë konkretisht kështu, djemë të mi e urejnë këtë film, ata mendojnë që është pak sa turprus dhe jam dakord në një farmase. Unë porres dy djemë dhe dua që ata të ndjenë të fuqeshëm, dërsa respektojnë gratë. Më pëlqenë kultura pop, kur ajo përpiqet të fuqizoj gratë, pa u grabitur burrave mëndësin e tyre. Për ndryshe dhe filmi Barbie ka qenë pak që është reguar më feminizm se që duhet, përshkak se ka qenë e gjithë bota të usile rrëth Barbie, rrëth femrës, kështu që ka pas kritika e ka qenë edhe këtë deklarata e këngëtarës. Kalujmë fatën tjetër. A mo që u ka një pëlqyrë, filmi u ka. Definitivisht ka pas kritika. Nuk ka pëlqyrë kështu. Po, definitivisht ka pas njerës që nuk e kam pëlqyrë heq. Edhe ka pas që pak i frikshëm, të qysh nuk u kanë fort i frikshëm komente. I frikshëm nuk u... Po, kërë nuk u kanë gjithu komente të ato të filmi, i frikshëm. Pse i frikshëm? A vesh pëso një butë më thamë. Ndoshta, është Taylor Swift edhe ka pak ditë që Forbes e ka publikuar Taylor Swift dhe pasurin e saj, ku tashmë ka 1.1 miliard dolar në arkën e saj. Krejt kjo ka rridhur nga turneo i saj që ishte shumë i sukseshme vitin e kaluar, kështu që duke bërë Taylor Swift edhe një miliardera, po që mos të harrojmë koncertet kanë qenë gjigande. Nëse keni mujtë me i pa dhe në TikTok edhe gjithë kënd, kanë qenë me përmasa që ndoshta si kemi pa më parë. Po edhe vlenë të thekso se Taylor e ke pa dhe për këngëtarët e tjera u shumë për shtitëse. Qa më pëlqen të qka të kjo? Gjithmonë, po mu nuk më pëlqen. Unë jam team Kylie. Kylie Kendall Hale. Kjo është me Selena, në kështu që së më pëlqen heq.
Po që është i pa diskutushëm suksesi saj. Kaluim në fatë tjetër dhe se kebe. Ok, pra kjo ishte e fundit, edhe ishin gjitha informacionet sa i përket showbizit vendor dhe ndërkombëtar për ditën e sotme, po e thëm një kështu ekstra. Dje është publiku një video në TikTok, Make Up by Ariel edhe Angelina Dërgjonaj, ku krejt rasisht ka tregu që Angelina është e martuar. Edhe jeton në Dubai me burrin e saj. Kështu ka qenë... Jashtë para shikimem. Edhe atë që amë në përshqipje se kush nuk e kishë këqyrë më brendin, as komentet për brendin si shikon, po krejt për Angelinën. Po se e thëtë shumë tjeshtë, se ajo nuk është bërë publike as një herë prej. Po veç e komenton që kemi jetu 7 vite bashkë, ta është mungon se kjo jeton në Dubai, së është e martuar dhe jeton pra mburit. Ka qenë kështë një deklarat bumë. Si ku gjoheqë. Edhe mi pa për toalet, kanë përmë shef Angelina, kush është burri i saj që në ka martuar, e të tila, po që nuk përne e për shancët mi pa. Në qenë dikush nga Kosova, jo? Jo, në i shejku në përmendaj. A shejku në përmendaj. Tak shako. Për shkallë kësa Angelina është shumë e lirë, nuk ti me merë pjesë, nuk e di nëse një shejku që njojmë nga është okej me atë, po nuk i djetë. Si djetë, mund të ketë të atilojt. Ndështëm. Edhe jemi të e po Dubajnë që tash më ka shumë nacionalitetet që veqen zhvendosë edhe për punat jak, kështu që nuk i djetë. Kur flitet për Dubajnë, kështu nuk e di pëse gjeni busqirë. Qa ka në rjat, do njetë? Qa ka në rjat, jo. Qa ka treja në rjat, do njetë. Mirë putash. Treja në rjat kemi